Jemi duke lexuar, analizuar atë raport, se ajo që ka ne kemi pa në publik është vetëm një përmbledhje e saj. Raporti është shumë i gjerë, më i gjatë, dhe padyshim që do të analizojmë çdo kritik, ashtu që të përmirësohet situata evidentuar sipas atij raporti. Sa i përket dy pikave më kryesore, ajo për mos ndeshkushmërinë e korrupsionit, ne mendoj që kemi treguar edhe vullnetin, por edhe kemi treguar gatishmërinë nëpërmjet veprave tona që ta luftojmë korrupsionin dhe krimin organizuar. Në Republikën e Kosovës, brenda vitit të parë të qeverisë së sonë, janë arrestuar mbi 300 zyrtarë publike shtetëror, të cilët janë përfshirë në praktika korruptive apo keqpërdorim Vetëm që kryesisht janë policë. jo vetëm policë. Këtu Në të numri më i fundit madh. janë mund të kenë qenë policë, por nuk janë të 300 policë. Ju kujtojmë edhe rastin e subvencioneve kështu me radhë, e që ndoshta jo të gjitha kanë qenë publike, që flet për trajtimin e barabartë që institucionet e Republikës Kosovës i bëjnë praktikave korruptive dhe krimit të organizuar, si në rrafshin, le të themi kështu, të jashtë institucional, ashtu edhe në rrafshin institucional. Tash është e vërtetë që është bërë një punë mjaft e madhe nga qeveria për të luftuar korrupsionin, por korrupsioni ka qenë kogja shumë i madh në Republikën e Kosovës, saqë është ende herët brenda të vitit që të themi që tashmë është i vogël apo nuk ekziston. E për më tepër që ai luftohet atëherë kur ka edhe ndëshkim të tij, e që vjen nga sistemi i drejtësisë, e që ne e dimë që nuk është atë sa duhet efikase eficient, e për atë edhe ka nevojë për reformim përmes vettingut. Do thënë që ekzekutivi spajtohet themi me këtë konkludim, që s'ka pas themi rezultate në luftimin e krimit dhe korrupsionit. Po, rezultati i luftimit të korrupsionit varet nga ndëshkueshmëria aty në veprave. Ndëshkueshmëria aty në veprave bën për sistemi i drejtësisë gjyqësore prokuriale, jo ekzekutive. Kujtojmë që ky është raport për vendin, jo për qeverinë. Vetëm se zakonisht këtë barë gjithëherë merr qeveria. Nëse s'ka rezultat korrupcioni, i fatorohet e qartë, por unë qeverisë. Punumroj veprimet të cilat i ka bërë qeveria. E njëjtën një kohë po ashtu më duhet me përsërit që asnjë zyrtar i qeverisë, sidomos ai në nivel politik, nuk është përfshirë në asnjë afer korruptive, asnjë praktikë korruptive. Për gjatë gjithë këtij viti, kjo mund të duket tani normale, po para një viti nuk ka qenë normale. Dhe në anën tjetër, për ta përmirësuar rezultatet Para në një ndëshkueshmëri. viti, edhe para një viti s'ka pas sadi me akta akuza për korrupsion qeveri. Mund duhet me ta rikujtu Tek qeveria Hoti, po flas nuk e dinë se rastin e ka pas. këshilltarit ministrit drejtësisë, një prej këshilltarëve të tij që më parë ishte kishte një proces për mbajtje të drogës. Po na duket aq larg, po në fakt nuk është aq larg, është vetëm ja, para një viti. Tash mundemi më përmend më pastaj edhe zoti Aliu, pra u emëruem ministër duke pas akt akuzë. Megjithse u hedh poshtë rasti i tij, lënda e tij. Shikoni, është mirë, është ajo shpreha famshme që mollat krahasohen me molla, e jo mollat me dardha. Nuk mund të krahasohet një rast kur dikush është o të paktën akuzohet për posedim të drogës, dhe një rast kur ministri Aliu sa ka qenë drejtori i urbanizmit, ka qenë kundër një ndërtimi në një zonë të cilën ka konsideruar që do të jetë zonë jo për ndërtim. E ne jetojmë në Prishtinë dhe e dimë se si ndërtohen e çfarë mbi ndërtime shkemi në Prishtinë. Desha të them edhe një gjë, pra përpos kësaj që kemi arrestime të shumta, kemi mos përfshirje të qeveritarëve në praktika korruptive, e skandale korruptive, ne e kuptojmë që mund të themi që korrupsioni është luftuar përfundimisht atëherë kur ka ndëshkim, e ndëshkimi bëhet atëherë kur të reformohet sistemi i drejtësisë. Atë mashtu mund të pritet vite, mund të presim tek pas 5-6 viteve të ketë një raport të themi e kuptoj, i mirë për Kosovë. E kuptoj, tash gjërat e mira marrin kohë, gjërat e këqija duhet ndalen me një herë, e unë menoj që gjërat e këqija e ndalen me një herë. Gjërat e mira, siç është reforma në drejtësi, merr kohë dhe për atë kohë një reformë. Nuk e ka zgjidhje, nuk e ka përmirësim, e ka reformë. Reforma në vetveten nuk kupton kohë, angazhim, përpjekje. Po, për dallim nga qeveritë e kaluara, kjo qeveri e ka vullnetin për me.